kanë qenë në garë këto 4 vite, Edi Rama dhe Ilir Meta, kush e kush vjedh më shumë? Kush e kush grabit e zhvat më shumë nga ky vend? Dhe tani janë prap garë me njëri tjetrin, por jo për ju, prap për pushtetin e tyre, prap për gjepat e tyre. Kësaj do t'i japim fund me 25 qershor. Një të mire ka kjo, të janë zori petet lakrorit, tani na flasin të dy si opozitar, thua, po ti dëgjosh, ore këta pas kanë qenë opozit këto 4 vite, pas kanë qenë qeveri, këta që e kanë opozita, shaj njeri e shaj tjetri. Këto dy javë të fushatës u kujtuan për denoncuar të zezat që ju të gjithi keni hequr në shpinë. Por kjo, ky është mashtrimi fundit. Shqiptarët nuk kanë për ta ngrënë më sapunin për djathë, apo jo? Një herë mashtroi, premtoi dhe nuk mbajti asnjë premtim. Nuk mbajti premtim, jo se s'kishte mundësi, si shtot sot. Kush e pengoi? Ilir Metën e kishte në sqetull. Do rris shpimin e naftës. Amin, thoshte Ilir Meta, ngriti kartonat. Do rris shpimin e energjisë, ngriti kartonat Ilir Meta. Do e ndaj hartën si shtë kem qef unë, ngriti kartonat Ilir Meta, se pazar ishi të dy. Kap njëri, kap tjetri. Zieshin vetëm kush hante më shumë, kush hante dy çapa, kush hante një çap. Nga buxheti, nga pasurit, nga nafta, nga mineralet, nga bregdeti. Të dy bashki bën këto mëngjyra. Bashkë me atë të Tezgës. Si e ka ish drejtori i doganave të Fatos Nanus, që është bërë tani patriot i madh. E dini për këtë kam fjalën apo jo? Kush ka qenë drejtori i doganave? Kur thoshte Bashkimi Evropian që doganat janë vrima e zeze korrupsionit Shqipërisë. Këta pra janë. Këta tre kishin dorë. I pari dhe më i fuqishmi Edi Rama. Me këto dy paterica, me Ilir Metën e me Shpëtimi Drizin. Këta e vendin vendi këtë gjendje. Këta e shkatruan ekonominë. Këta e rritën taksat. Këta e rritën çmimin e energjisë. Këta e rritën çmimin e naftës. Këta e mbushën Shqipërinë me kriminalë për pushtetin e tyre. Gjithçka për pushtetin e tyre. Ndaj me 25 qershor është dita ti ndëshkojmë me votë.